Jemi sërish bashkë, shpjesa e tretë e Bila 24, edhe ne do t'i kushtojmë një vëmendje të posaçme, ashtu si kundër është tërhequr vëmendja e të gjithë aktorëve politik, social, shoqëror, mediatik, për sa i takon skandaleve dhe ngjarjet e abuzimeve seksuale në Shkodër dhe ngjarjet në Sarandë. Por këto nuk janë ngjarje të vetme, ka qenë edhe më parë të përsëritura, edhe sigurisht kur këto skandale ndodhin, shohim një reagim më të madh të aktorëve social, aktorëve institucioneve që janë përgjegjëse për mbrojtjen dhe sigurinë e këtyre fëmijëve. Por çfarë do të ndodhë më tej? Ka pasur disa reagime, është mbledhur dhe Komisioni për çështje sociale, është diskutuar për këtë çështje për të gjetur një zgjidhje të posaçme, një zgjidhje e cila do të ofronte më tepër siguri në fakt për këta fëmijë. Është diskutuar për vendosjen e kamerave në jetimore, është diskutuar për ngritjen e një grupi task force për sigurinë e tyre, për zhvendosjen e tyre në komunitet, por si do të jetë zgjidhja më e mirë dhe kur do të ndodhë? Pra kur nuk do të kemi më raste të tilla? Do të flasim edhe për shumë pika të tjera për gjendjen e jetimëve në Shqipëri me drejtorin e përgjithshëm të Institutit Kombëtar të Integrimit të Jetimëve, zotin Ilir Çumani. Përshëndetje, mirë se vini në Vila 24. Kemi qenë shpesh çdo vit bashkë në studio dhe kemi folur për gjendjen e jetimëve. Në fakt duhet të ndodhin abuzime dhe skandale të tilla që të kemi më tepër reagime dhe të sensibilizojmë sigurisht opinionin publik. Ju keni qenë disa ditë më parë në fakt edhe në nën Komisionin Parlamentar të Çështjeve Sociale dhe Barazisë Gjinore në një ballafaqim me grup deputetësh ku diskutuat për këtë situatë dhe ku vetë ministri Klosi edhe përgjatë ditës së djeshme ka deklaruar që do të ngrihet një grup task force për të monitoruar gjendjen e jetimoreve, është diskutuar vendosja e kamrave, është diskutuar edhe tre pika kryesore, edhe vendosja e këtyre fëmijëve në familje kujdestare. Ju çfarë mendimi keni dhe si shihni këtë reagim? Në fakt unë përshëndes një nismë të tillë të deputetëve nga dy krahat, të cilët thritën në dijes publike, grupet e interesit, përfaqësues të institucioneve të larta të shërbimit social shëndetëror dhe mirësisë së mbrojtjes së rinisë, por edhe përfaqësues të shoqërisë civile për të bërë një debat në lidhje me situatën në cilën ndodhen sot institucionet e përgjegjësisë sociale që merren me trajtimin dhe mbrojtjen e këtyre fëmijëve. Pse nuk është bërë më përpara kjo mbledhje, ky ballafaqim? Sigurisht duhet të plasin skandale të tilla të përmasave që shokojnë opinionin publik dhe të shkundin pikërisht ato institucione që kuptojnë se sa poshtë kanë rënë në përgjegjësitë e tyre për të ofruar ato shërbime që këto institucione kanë nevojë për të mbështetur këta fëmijë. Gati për 4 orë ne kemi diskutuar në të gjitha aspektet, të gjithë problematikën e këtyre institucioneve. Deputet nga e majtë dhe nga e djatha idhin dhe pritnin topat e pingpongut për ta politizuar çështjen dhe kjo është gjë më e gabuar që mund ndodh. Po abuzimi ka patur në fakt në të dyja qeverisjet, po sigurisht jo të dyja në të gjitha qeverisjet, sepse ka patur domun prej 26 vjetësh. Prej 26 vjetësh këto institucione kanë pasur një degradim total nga sistemi që lan pas, ato ishin shërbime që erdhen në formën klasike të trashëguar prej 45 vjetësh dhe vit pas viti, kohë pas kohë, ato degraduan kaq rënd sa ka dalë situata jashtë kontrollit dhe kjo është përgjegjësi e tërë e klasë politike shqiptare. Për shkak se këto institucione janë mbërthyer nga një politikë nepotike, që do thotë që këto institucione janë parë thjesht dhe vetëm për të punësuar njerëz që vinë me kontribute në fushat elektorale. Të përgjithshme, i kemi thënë, tani problemi ku qëndron, më i madh dhe jetimore, te mekanizmat për të përzgjedhur stafin i cili do të merret me fëmijët. I gjithë problemi qëndron te cualiteti i shërbimit të stafeve multidisiplinare, që vjen pikërisht si pasojë e një politike nepotike. Po të jap një shembull. Ju mendoni se duhet të fillojë që këtu puna. Po që këtu pra. Domthonë përzgjedhja e stafit kërkon një mekanizëm dhe një filtr shumë të sofistikuar, sepse këto qendra janë qendra të institucioneve të rëndësishme të veçanta, duhet të shpallen të tilla si të veçanta, dhe unë kam propozuar ngritjen e një endi kombëtar për monitorimin dhe transparencën e këtyre qendrave për të
kaluar në filtr të gjitha stafet që do të ofrojnë shërbimet në këto qendra. Sigurisht që ky end mos jetë pjesë vetëm përbërës e institucioneve shtetërore, por të jetë nga një grup specialistësh, teknicienësh, ekspertësh të gjitha fusheve në nivel ndërministerial dhe përfaqësues të shoqërisë civile dhe të ngrejnë një lloj skeme të tillë që të gjitha ata që do të aplikojnë për të punësuar në këto qendra të përmbushin standardet maksimale të përgatitjes së tyre profesionale, por jo vetëm kjo. Sepse në këto institucione duhet edhe njerëz që të kenë një vokacion shpirtëror, një humanizëm të shprehur të qëndrueshëm, sepse në këto institucione nuk mund të punoj kushdo sado i afërt që të ketë, nëse nuk ka të qëndrueshme pjesën humane. Gjithë të thot, sipas ministrit, deinstitucionalizimi i këtyre është një term që na ka mbytur në gjithë këto vite. Do më thënë nga gjitha krahët e politikës, nga gjitha nivellet, nga gjitha halkat e pushtet lokale, qëndror dhe aktorët politik bërës dhe të ligjit zbatus, që do të thotë, është me thjeshtë. Deinstitucionalizimi është një politikë që ka të bëjë me çvendosjen e këtyre fëmijëve nga institucionet rezidente në vendosjen e tyre në komunitet, pranë një familje kujdesarie, pranë një familje birësimi, një alternativë më të mirë që këta fëmijë ta marrin për kujdesjen dhe ndihmën e shtetit përmes kësaj forme shërbimi. Sigurisht që e mbështesni ju këtë un kam qenë i tharë kësaj pune prej vitesh e vitesh që jam mbyrur nëpër podium edhe nëpër televizione për ta nxitur sa më shpejt këtë nismë dhe pikërisht kjo nuk ka as pak vështirësi për t'u aplikuar, sepse nëse ka një angazhim serioz politik të gjitha hallkave që të ndërpërë. Për zgjedhjen e familjeve kujdestare, ta ketë pushteti lokal sekundër ju drejtuar këtë dia? Do ta ketë pushteti lokal, por jo vetëm pushteti lokal, edhe institucionet e të gjitha hallkave, duke filluar që ka shërbimi social shëndetëror, zyrat rajonale të shërbimit social shëndetëror, ministri i mirëqenies sociale, o i qërë që mene me këto lojë shërbimesh, e të tjerë, e tjerë. Pra, nëse ka një bashkë veprim dhe një bashkë rëndim kapilar të këti bashkëpunimi për të arritur këtë projekt madhor, unë them se gjërat janë lehtësisht për të kaluar. Por, çfar mendoj unë? Të gjithë thrasim që duhet të bëjmë deinstitucionalizimin, të gjithë thrasim që duhet të bëjmë transformimin e këtyre qendrave nga qendra klasike të trashëguar në qendra kaza familje etj. Askush nuk është interesuar. E dini pse? Unë kam bërë këtë deklaratë edhe herë tjetër. Sepse të gjithë aktorë që duhet merren me një politikë tillë të deinstitucionalizimit kanë interesa okulte. Është shumë e rëndësishme kjo po them, sepse si nga pushteti qendror dhe nga pushteti lokal, edhe nga institucionet e dyta dhe të treta, janë të interesuar që ky proces të mos ndodhë, sepse në këto shtëpi fëmije lëvrojnë fonde, lëvrojnë projekte të shumta që vinë nga donatorët tuaj, fonde për rikonstruksionet, dhe sigurisht që ato fonde shkojnë në ato institucione që merren me tenderimin e tyre, dhe çështja është që primare për këto institucione nuk është çështja e deinstitucionalizimit. Është çështja kush më shumë të kapi këtë pjesën e punës së fondeve. Dhe kjo nuk është gjë e mirë, sepse në fund të fundit politika e gjitha institucioneve është interesi i lartë i fëmijës që këta fëmijë të marrin një shërbim të kualifikuar, me një cilësi të lartë, me qëllim që ata të integrohen butë në shoqëri. Sa është numri i fëmijëve jetim? E kemi thënë edhe herë tjera që sot për sot një statistikë zyrtare nuk ka, por pavarësisht është 31.000 fëmijë tim. Për 26 vjetësh nuk është bërë një studim i mirëfillt për të përcaktuar kategoritë sociale të jetimëve, numrin total të këtyre fëmijëve, me qëllim që të ndërtohet një politikë ku të mund të ndërhyjet me programe mbështetje dhe mbrojtëse për kategoritë të caktuara. Besoj se është një kërkesë e kohës tashmë, edhe për situatat që janë krijuar, që të bëhet një studim i mirëfillt edhe nga instituti, edhe nga shërbimi social shtetëror, edhe nga pushteti lokal, edhe nga zyrat rajonale të shërbimit social shtetëror, edhe nga komunat, bashkitë, të gjithë aktorët të përfshirë në një proces të tillë për të patur një database të gjendjes aktuale të fëmijëve tim në Shqipëri, me qëllim ku të dihen vatrat ku të mund të ndërhyjet dhe të zbutin sado që të jetë mundur probleme sociale të kësaj kategorie. Por pasi këta fëmijë mbushin moshën, pra fakti, një periudhë e caktuar është që ata jetojnë dhe marrin shërbimet në këto qendrat. Pasi mbushin moshën dhe largohen, ku përfundojnë?
ku shkojnë? Kjo është një pyetje shumë interesante dhe kjo dihet, domethënë që këta fëmijë, shteti i mban në moshën 15 vjeç në institucionet shkollore. Dhe pastaj, nëse ata do të jenë të aftë për të vazhduar një shkollë profesionale apo një shkollë të mesme dhe më tej, i mbështet sigurisht. Por çfarë do të themu këtu? Për shkak të këtyre problemeve të cilësisë së stafit multidisiplinare, pjesa më e madhe e kontingjentit të këtyre fëmijëve dalin analfabet. 70% e këtyre fëmijëve në qendra rezidenciale shtetërore kanë probleme të formimit të tyre të edukimit dhe të nivelit psikomotor. Që do të thotë ata janë të pahaft për të integruar, sepse personat që fëmijët që insocializohen në këto qendra vinë në moshën 12 vjeç, 13 vjeç, të cilët nuk kanë shkuar një ditë në shkollë. Që do të thotë që këta i fusin në këtë moshë që në klasë parë, imagjinoj kur vetëm 15 vjeç ai duhet dalë nga institucioni dhe pjesa më e madhe e këtyre fëmijëve janë të paarsimuar, të pashkolluar, që do të thotë janë pjesë vulnerabël në vitet e mëvonshme dhe bëjnë pjesë dhe barë e shtetit dhe institucioneve. Atëherë është shumë e domosdoshme politika e deinstitucionalizimit që pushtetet lokale të marrin dorë fatet e kësaj kategorie. Ka një gjë. Vetëm pushteti lokal ka përgjegjësinë, kush ka më tepër përgjegjësi, ministria, shërbimi social? Përgjegjësia ligjore është e pushtetit lokal. 11 vjet më parë është hartuar një ligj dhe janë akte normative dhe vendime të ministrave që kanë deleguar të gjitha kompetencat e këtyre shërbimeve nga pushteti qendror në pushtet lokal. Të gjitha bashkitë dhe komunat nuk janë thjesht administratorë të objekteve apo të fondeve që jepen për to, por janë përgjegjës kryesor për të gjitha format e shërbimit dhe integrimit të këtyre fëmijëve derisa ata të dalin në jetë dhe të integrohen si gjithë tjerët. Kështu që mendoj që është një barë e madhe jo vetëm me pushtet lokal, por edhe e Ministrisë së Mirëqenies Sociale, e Shërbimit Social Shtetëror, e OEF-ve që merren me ofrojnë shërbime, por bara më e madhe i përket pushtet lokal. Të ngrihen në nivelin e përgjegjësisë. Me njësitë e re administrative do të thotë është më e pamundur. Absolutisht, por ka një gjë, ka një praktikë në vendet e Bashkimit Evropian. 30% e buxhetit GDP-së të fondeve totale, domethënë të buxhetit të shtetit, i dedikojnë programeve sociale. E disa është fondi që i dedikojnë programeve sociale 10%. 10% që do thotë që këto para duhet të shtohen me qëllim që fuqia mbrojtëse ndaj këtyre fëmijëve dhe familjeve që janë në rrezik. Le të mirë menaxhohen. Le të mirë menaxhohen. Sigurisht, të rritet dhe të kemi një siguri të plotë për mbrojtjen e këtyre fëmijëve dhe për shërbimet që ofrojnë këtyre fëmijëve. Ju falenderoj, më duhet ta mbyllim sepse sikundër ju e that, zgjidhja që prej vitesh keni dhënë, edhe që i keni mshuar kalimin e këtyre fëmijëve në familje kujdestare, është një projekt gjaj filluar dhe madje është dhe një mesazh shumë i mirë nga një familje që ta ndjekim në intervistën e më passhme, e cila do t'jap një mesazh shumë të fortë. Ka dy fëmijë, po ka planifikuar që të jetë një familje kujdestare për një foshnjë. Po edhe diçka tjetër, Niki, ideja që ka hedhë ministri për sistemin e kamerave nuk është zgjidhja më e mirë. Zgjidhja më e mirë është mekanizmi për të rekrutuar stafet multidisciplinare që të jenë të garantuar. Do të interesojmë për shkelje apo jo të drejta fëmijëve? Jo, shiko, çdo vend ka specifiket e veta. Ne jemi vend specifik. Aty ku ka dhunë, aty ku ka rrezik potencial për fëmijët, prevalon interesi i lartë fëmijës dhe kamerat duhet të jenë me qëllim që të panalojmë situatat. E kuptoj. Megjithë të tilla kanë qenë. Ju falenderoj shumë. Ditë mbar, publicitet, takohemi pas pak sërish për të njëjtën temë, por për një ndoshta një zgjidhje që vjen nga një shërbim social Bethany, një marrëveshje me Ministrinë e Mirëqenies Sociale, me një financim që do të vinë në ndihmë foshnjave 0-3 vjeç.